Gjes, mos harrove. Mora kisha normali po. Mos ka qen, mos ka qen fash. Mos ka qen, mos ka qen jashtë Shqipërisë. Ja ka lezet Anila duket me ngjyrat e verës, me ato jo si ti. Vesh vetëm me të kuqe, njëri me të bardhë. Me të kuqe avash mos e ngre krahun ose kam edhe grim këtu. Ka edhe grim poshtë. A të lutem, gria është tamam ngjyrë vere. Kam këtu dhe un gri. Kam të shkruar këtu diçka në gri. Hajde, o që thot, kam vitamina D. Vitamina D, Andeta. Andeta do të di për çfarë dhe ku e gjem vitaminën D. Hyjm direkt në temë, sot se s'kemi kohë. Unë së pari do thoya që vitamina D nëse deri dje njihet vitamina C si çadra e të gjithë vitaminave e mbrojtjes së trupit ton nga çdo gjë. Sot do thoya studimet e fundit shkencore kanë arritur që vitamina D ka lidhje me genet tona, me një pjesë të madhe dhe bën çuditëra vërtet dhe mrekullira nëse do arrim ta marrim qoftë nga ushqimet, por kryesisht vitamina D përftohet nga rrezet e diellit ultraviolet. Oh. Domethënë duhet të qëndrojmë sa më shumë diell që të kemi. Proteinik të kësaj vitamine përftohen rriten shumë në momentin kur ne ekspozohemi në diell. Por megjithatë, mos rrinim diell se Por megjithatë, një gjë shumë e çuditshme ndodh për vitaminën D. Pra nëse ne themi që duhet të ekspozohemi në diell për të përftuar, për të përthithur këtë vitaminë D, çudia më e madhe ndodh në vendet e ekuatorit ku njerëzit me ngjyrë vërtet janë më afër diellit, por nuk arrin ta përthithin mirë këtë. Si duket duhet të jetë edhe distanca nga dielli një faktor, po kjo është atë punë shkencë. Po, ka ne shumë diell ata. Çfarë dëmesh na sjell në përgjithësi në organizëm nëse kemi mungesë vitaminës D? Mungesa vitaminës D, kalciferoli, në fakt në fillim njihej si vitamina e cila na ndihmonte të kishim një mirëqenie shumë të mirë të kockave, të eshtrave tona, pra. Por studimet e fundit kanë treguar që ka lidhje me shumë kancere të ndryshme, bëhet fjalë për kancerin e gjirit, të mitrës, të prostatës, dhe të ezofagut, dhe të stomakut. Pra është një vitamin e cila në momentet kur ne e kemi insuficiente, pra s'kemi mjaftueshmëri të kësaj vitamine në organizëm, sjell mjaft problematika. Gjithashtu vitaminat merren me kokra. Artriti reumatit merren me kokra, merren me pika, merren me mand ushqimit. Problemi kësaj, jo, absolutisht jo, por e merr në mënyrën më natyrale të mundshme nëse ti ekspozohesh në diell. Po me ushqime? Në fund fare. Me ushqime? Absolutisht po. Bëhet fjalë për salmonin, për tonin, për sardelet. Kemi qumshtin dhe gjithë produktet e bulmetit, të cilat janë të mrekullueshme për të konsumuar këto, patatet e ëmbla, majdanozi, selinoja, kanë në përbërjen e tyre vitaminën D, por nëse ne ekspozohemi në diell nuk na kushton asnjë gjë. Sidomos për fëmijët e vegjël është shumë e rëndësishme në momentin sapo nëna e lind të fëmijë, duhet ta nxjerrë sa më shumë jashtë në ato orët e mëngjesit ku rrezet ultraviolet janë më pak të dëmshme, nuk janë shumë të përqendruara dhe në këtë moment koka e fëmijës duhet të jetë zbuluar në mënyrë që tek pjesa lart të përthithë më tepër këto vitamin D, gjithashtu mund të jenë ndëtuar dhe këmbë. Nuk besoj të jetë i orës 1-2 dhe jo, bëhet janë orët e parë të mëngjesit, ose në orët e pas ditës, ku ne mund të përthitim një aftë njërë të gjë. Dhe mos i bi pika në arrinë orën 2 në djelë. Po kështu në natë shtatë zënë, duhet janë shumë të kujdeshme që ta përthitim këto vitamin D gjatë, ose ta marrin me pika në momentet kur gjatë shtatë zënis, por problematika e kësaj vitamina është që njerëzit janë indiferent ndaj kësaj vitamine dhe nuk arrin, është një analizë fare e thjeshtë me anë të gjakut, e cila përcakton nëse jemi në norma apo jo. Dhe nëse kemi pamjaftueshmëri, do ishte gjëja më mirë do ishte që ta zëvendësonim më një herë këtë vitamin. Po meshkujt apo femrat kanë më shumë? Nuk ka ndonjë statistikë që mund të përcaktojë nëse meshkujt apo femrat, por do thoja që jo vetëm për eshtrat dhe për kancerit të ndryshme, bëhet fjalë për artritin reumatit, bëhet fjalë për diabetin e tipit të parë, për sëmundje të tjera, të cilat kanë të lidhe autoimune, të cilat kanë lidhje, po, dhe janë çuditërisht. Po, kjo vitamina D. Po. Tani është zbuluar kush e ka ditë, ne kemi që DC-ja. DC-ja që është për sistemin ton imunitar që na mbron dhe ka antioksidant, por që vitamina D vërtet është një mrekulli për kariesin, për dhëmbët, për njësër problematikash në organizëm. Ndaj persona që kanë sëmundje autoimune një herë pa tjetër që duhet të kenë shfaqjen e mungesës së për gjithësinë shqiptare, si jemi me në bazë të llojit të ushqimeve që konsumojmë, në bazë të jetës që bëjmë, flasim në përgjithësi, a jemi në mangësi për vitaminën D apo janë raste sporadike ato që kanë mangësi të saj? Jo, nuk janë raste sporadike, do thoya që në botë janë mbi rreth 1 miliard persona që vuajnë nga mangësia vitaminës D, po edhe në Shqipëri ka një numër të caktuar, po. Është një përqindje e lartë, janë indiferent ndoshta, pasi edhe marrja nga ushqimet është disi pak më e vështirë, do thoja. Ne vërtet jemi një vend mesdhetar dhe jemi të mësuar që
të përftojmë sa më shumë gastina e verës. Por jo, përveç fakti ne kemi shumë ditë diell. Kemi shumë ditë diell gjatë vitit, dhe normalisht jemi të ekspozuar. Personat që vuajnë nga mangësia e vitaminës D, kryesisht janë persona që punojnë shumë në orë të zgjatura. Në zyra, në për ambjente të mbyllura, fëmijët që rinë gjithë ditën në përkopshte pas orës 5 në pasdite, detyrojnë që prindrit i marrin në shpiti, ushqejnë, bëjnë gati dhe dritën e diellit nuk e shohin dot më sy. Gjithashtu moshat e thyra, bëhet fjalë për moshën 70 vjeçare e sipër, kanë probleme dhe shikojmë shumë shpesh në këta persona që kanë probleme me kocka, thyrit e kockave dhe ajo çfarë është më e rëndësishme dhe në momentin kur ne kemi fraktura, konsumimi i vitaminës D do na ndihmonte shumë mirë për ngjitjen e këtyre frakturave. Pra për moshat e thyra, keni vënë re që pengohen, rrëzohen dhe më njëherë thyen kockat. Po ti ngjitesh me atak më Artion, nuk flasim për ty. Atak vitamin D. Kanë gjithë mua kockat kur mjan thyr për bukurinë, do thotë që kam mirë vitaminën D. Po mbas e ke shumë. Qofse më ngjiten mirë apo kam çelë. Varet me ç'ti kanë ngjitur. Po mo avasta mos jam i ri unë, mos jam mosha juaj unë. Ti po re nuk ngjitesh më, lëre tani këtu. Mosha juaj edhe qetësori domethënë, jote edhe qetësori. Po ti po u thyve nuk ngjitesh. Ky është problemi. Ne zërgoj të çështjen e moshës ditë për ditë, na ke vënë sikletë ose të zim sa të më. Po sikletë valla, të vënë sikletë se ke moshën. Ty kur thyesh do sa ditë do. Marr vitamin D direkt me pika. Ore dëgjota nëse po ti vën përballë të dyve. E mbyllëm. Lëres po e them. Vitamina D është e mrekullueshme. Për të marrë në sasia e caktuara, bëhet fjalë për fëmijët në moshën në moshën 0 deri 1 vjeçare duhet të jetë tek 12 mikrogram në ditë. Tek mosha 1 deri në 51 vjeçare duhet të jetë tek 13 mikrogram. Tek gratë shtatzëna duhet të jetë 15 mikrogram. Në periudhën e laktacionit duhet të jetë 16 deri 17 mikrogram, po kështu edhe për me. Po mirë, si ti gjejmë këto në mikrogramat për shembull, si pa llogaritë me një kokër po e fus, nuk e di. Tani, në qovë se kemi, pami aftu shmëri, naturisht që duhet i nështrohemi marjes në një mënyrë të tjetër që do ishte marja me antë medikamenteve. Po si kuptohet pami aftu shmëria? Në përmjet një analizet të gjakut... Gjithë mund në përmjet nuk ka nëjë simptom të jashtë me që organizmi e sjaron përës? Jo. Nuk është ka, që i duhet gjendruar analiza. Janë të zbejtë që atyre, mund të kemë probleme. Pra në qëse shfaqit një sëmundje autoimune, duhet të mendojmë njëherë të rishikojmë, të kontrollojmë vitaminën D. Edhe qëfar bën vitamina D, ndimon mjaft mirë në përthithjen nga kockat, të kalciumit dhe të fosforit. Janë dy minerale shumë të rëndësishme për përmbajtjen e kockës, gjithashtu bën mineralizimin e kockave. Po ato vezët që ha me lëvosh qetësori bëjnë mirë? E verdha e vezës përmban vitamin D dhe është e mrekullueshme për të konsumuar. Po lëvoshga? Lëvoshga është kockë. Lëvoshga për meshkujt pak të me sa di unë nuk këshillohet. Nuk këshillohet për meshkujt. Lëvoshga e vezës? Jo, e ha ky lëvoshgën se s'ka çha tjetër. Ora unë jo, kam për qetësorin, sa e një sekondë, nuk tu doli si mohabet çashku mohabet që nuk bëka dëm domethënë, merr në rregull, nuk e E, ele, e vëse zjatë më shumë Jo, se duke të bëka shumë dëmë. Anila, jam shumë kurioze, qëfar shkruan a i qetësori aty ke letra vetë? Banë që shënime që i ngulit në kokë këshila që i ta. Kam bërë një dy rrethar, kam shkruar 1 miliard njerës që vujnë në botë nga mëngese vitaminës D. E pa fjalli, ja fut kotë, o Andeta, ja fut kotë nëse do të meret me i gjë. Nuk e kupton ti këtë? Jo, do të tretoj Anilës që unë jam shumë bashënime, kupton? Rish garavita i me demek, Ne kam përmjete, unë duhe informacione për vitaminën D se me i kam lënë bas dore sinqerisht, dhe tuk marë parasysh që i kam shuar më shumë cës. Vërtet është qurdi bërse, vërtet është qurdi bërse, dhe vërtet duhet jeme shumë të kujdeshëm në këtë pamja aftu shmëri të sajnë. Po me qene të pruar vitamina D? Në qovë se është të pruar, kemi marri mëndsh, kemi të vjeda, kemi gjëndje të... Kjo duke sigur e shtë atë zanë pas taj, më të shërë që ka. Kemi probleme të toksikimet të ndryshme. A, kështu do. Jo, vetëm këto janë problemet. Apo ja, vitamin D urgent. Vetëm këto mënyre. Është rëndësishme për të bërë një analizë gjaku. Po pra, po mirë, në qofë është me tepri, dakord, kur e kemi në mangësi, ne është shpojmë të të të. Sepse kanë shumë njerëz që fillojnë e bëhen manjak të tyre dhe përveç ushqimeve që marrin, fillojnë e kalojnë më shumë se ç'duhet. Në qofë është për të marrë 10 pika, marrin 15, ideja. Por kjo mund të kalojnë në toksikime të ndryshme, gjë që sjell marrë mëndshtë vjedhja, diare, probleme të. Domethënë me shumë. A ka, po them, medikamente ul, apo? Nuk e di. Pastaj duhet të jemi të kujdesshëm. Tullet merret mjeku me atë. Mjeti më i mirë për ta marrë, mekanizmi më i mirë është nëpërmjet ushqimit dhe diellit apo nëpërmjet ushqimit. Dielli është i mrekullueshëm, është e vetmja vitaminë që përthitet shumë mirë nga rrezet e diellit dhe është shumë e vështirë për të përthitur nga ushqimet. Pra nëse ti konsumon qumshtin, djathin, produktet gjizën, salcën e kosit apo këto salmone këto. Këto salmone këto, salmon shumë vështirë për ta përthitur vitaminën D në fakt tu në Shqipëri sepse dimë që tashmë salmoni po. A nuk është i freskët kështu?
rezervati. Nuk ka ato vitamina D. Nuk ka probleme, nuk e kam vetë. Por për ta përfituar më mirë është rrezet e diellit. Ajo është një mrekulli dhe po ta shikojmë të gjithë njerëzit që kanë probleme të sëmundjeve autoimune në momentet kur fillon vera, gjendja e tyre fillon të sistemohet në mënyrë më perfekte. Diabeti, obeziteti apo unë që jam bol për shembull. A mund ta kem vitaminën D, pak për vitaminën D ndikon, pra shëndet nuk ka lidhje fare. Varet mënyra se si se sa je ekspozuar në diell, se si je ushqyer, nëse. Okej, këtu. Nëse ke marrë të vitaminë, nëse ke produkte, produkte që unë përmenda. Shqyer pas kam i gjë që nuk po vukam, se sa herë bi muhabeti me ty gjithmonë ja, nga shëndeti tepërt, më gjëra më të shija kam unë. Paktën ngjiten kockat mirë, kështu që normalisht e kam mirë vitaminën D. Sot që ka dita ime, morë vesh ti? Ta gëzosh. Jo, ti e bërë ditën tënde, se Anila nuk fa këto gjëra që po thoti. A? Paka shumë, kjo ishte thelbi e sa ishte Anila, paka shumë. Nuk po thamë, në djelë rion sa dushë, shetë që ka përduar në zjenë, se ka përmarë nga qetësori, ma dje. Po, po, që të rishë në djelë, nuk do të thotë që more vitaminën D dhe shpëtove nga tjera, sepse mbi peshë, ashtë mbi peshë. U, foli, kjo mështë eleganta, hajde ti, hajde. Fol pak, Anila, të lutëm. Dhe gjo, të lutëm, ka mundë si të bëjtë i pytje tjetër, që fëse rrë qetësori në djelë, merë vitamin D shumë, edhe për vete, mund të mjapit dhe mund që fëse rion me qetësori rafër. A ka në një mundësi që t'i huaj që i vitamin D se më ka qëmanë për vitamin D? Nuk ka shanse, nuk ka. Jo, nuk ka. Nuk ka asë mundësi. Mos rria i shumë djelë, rrimë pak atë. Duri, do marë vitamin D sa për vete, sinqerisht, edhe nuk duq dhja pas një vitamin D dhe s'pas ka dhe mënyrë. Po pas ka D1, D2, D3, D4 dhe D5. Janë 5, po, janë 5 vitamina D, D1, D2, D3, D4, D5, por vetëm D2, D3 janë ato që përdoren kryesisht për njerëzit. Të kombinuara me kalcium, për shembull, në moshat e thyra, janë të mrekullueshme për të konsumuar. Pasi ndihmojnë mjaft mirë në forcimin e eshtrave. Ideja është e frakturave më shumë, sepse në këto mosh artrozat e ndryshme dhe problemet me kockat janë më së të dukshme dhe më së artriti reumatit është tjetër një faktor i cili ne i themi reumatizëm për shkak të reumatizmit ndikon vitamina D. Është vitamina D. Po mirë, duhet ta kesh marrë gjatë gjithë jetës apo në momentin që edhe në momentin që të fillon, në qoftë se ti do konsumosh të vitaminë, do kesh zbutje dhe lehtësim të simptomave të kësaj sëmundje. Mirë, u thash ishte dita ime sot Anil, unë falenderoj shumë po, falenderoj horoskopin bashkë ne se kemi parashikimin e fatit për ditën e sotme. Meqense është dita ime, inshallah, na qellon ai ditën e fatit. Se ti je dhe shenjë merimangës. Disa mirë kanë pas këto ditë mi. Po e di se sikur e kam lexuar unë apo nuk quhet kjo pjesë. Po jo, a e ke pas mirë të shigjetare apo jo, se vetëm te pricia se e keni bën dy faqe. Po ti je merimanga, si nuk e di. Dy faqe ja keni bën qetësorit horoskopin, mua tre rreshta vetëm. Lutem shumë ato dy faqe shkruani diçka për financat, se nuk është përmend fare, dashuria, shtëpi, mosqëllja. Mos kemi rak. Nesër do flasim vetëm për financat e tua. Ti prekim pak. Direkt kursin e këmbimit valutor. Duke falenderuar, jo kurs kemi horoskopin. Jo, kemi, po direkt më vonë, basë saj, do t'a japëm se... E, po mos të thuj direkt, pra se më qmene. Ore, do blidhemi në të dy se jemi skandalë, jemi shumë dobë. Anila, jasë. Anila, na falë, na falë të shi se s'duhet t'abënim së tënë të biset, po në ndodhi të shi na erdi. Djekim horoskopin dhe më pas këthejemi studio, duke falenderuar dhe Anilën për prezencën e saj në studio dhe për këshillat që na dha për vitaminën D. Asja kishim i den se që duhe vitamina D. A duhe, as duhe, si duhe. Ja, e mësua dhe ju, këshillat qyrë si gjithmonë të programit paret. Tani shojmë njerë si tona e zdita, anil qyrë të ishe një tënë se bova kitecën mirë. Okej. Okej?